Përshëndetje të gjithëve miq të Kinotekës, mirë se erdhët edhe në këtë të mërkur. Jemi këtu si për herë bashkë me Egonin. Egon, përshëndetje, si ka qenë ky fillim jave për ty? Përshëndetje të gjithëve. Mirë, Vjola, mirë ka filluar vapa. Ndonjëherë re, gjë interesante. Jo, ndonjëherë. Tani puna për ditë e re është çdo ditë, kështu që nuk e di çfarë preti ndonjë gjë të re tjetër. Çdo ditë e re është një ditë e mirë për të qenë e bukur, ka thënë një shprehje. Thashë the ka thënë. S'më kujtohet kush e ka thënë, por thashë the ka thënë një shoku im që kam pas bërë një podcast dikur. Miku shtrie kaq. Mirë. Tani lëm shakat dhe bëhemi serioz ose jo? Jo, nuk do bëhemi serioz. E dini që ne nuk jemi asnjëherë serioz, se në fund të ditës kjo na bën të bukur, fakti që bëjmë shaka edhe sjellim ndër të tjera bashkë me shakat edhe sugjerime për libra dhe filma. Po ka edhe një arsye tjetër pse nuk do bëhemi serioz, sepse sot kemi komedi si temë të podcastit, të emisionit. Po kam përshtypjen që personazhi që do të kemi sot për të diskutuar më tej do të na sjellë edhe çështje serioze dhe do të na I kujtoj edhe një herë ashtu në mënyrën e tij me po themi batutat që e shoqërojnë edhe karakterizojnë. Vazhdojmë pa humbur kohë tani me ngjarjet kryesore që kanë ndodhur në 4 qershor në vite të ndryshme në botën e artit. Mirë, po e nisu në vitin 1666 në 4 qershor jepet premiera e komedisë Molierit, pra Mizantropi, një nga komeditë më të famshme të Molierit, të komedianit i madh francez, në teatrin e Pallatit Mbretëror në Paris. Molieri I pa krahasueshëm 1856 në Universitetin e Oxfordit, William Powell James reciton poemën fituese të çmimit New Decade. Në vitin 2004, seriali britanik, pra në 4 qershor, seriali britanik EastEnders rikthehet në ekranet amerikane përmes kanalit Dish Network. Dhe vazhdojmë tek 2015-a, që I bie 9 vite më parë. 10 vite më parë. 10 vite, fiks 10 vite. Pse jetoja në 2024, nuk e di. Nis edicioni I parë I Greenwich International Film Festival në Connecticut të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe kështu e mbyllim me ngjarjet kryesore të ndodhura në 4 qershor. Tani shkojmë me vrap tek sugjerimet për filma. I përmendim shpejt dhe pastaj futemi pak në thellë të secili. Mos harrojmë jemi tek tema e komedisë. Mirë, do të nisim me Airplane, I vitit 1980. Vazhdojmë tek I radhës, Totsi, I vitit 1982. Vazhdojmë me Ghostbusters, vitit 1984. Vijojmë me Ferris Bueller's Day Off, vitit 1986. Dhe I fundit, por jo më pak I rëndësishëm, Coming to America, I vitit 1988. Flasim shkurtimisht për secilin prej këtyre filmave të përmendur dhe të sugjeruar për ju në këtë të mërkur të Kinotekës. Po e nisim me Airplane, I vitit 1980 me regji të Jim Abrahams, David Zucker dhe Jerry Zucker, një parodi e çmendur e filmave të katastrofave ajrore. E njohur për humorin absurd, linjat ikonike, një sukses I jashtëzakonshëm komercial me mbi $130 milion fitime dhe njëherëzi konsiderohet si një nga komeditë më të famshme të shekullit të 20. Kështu që nëse doni ta shihni, pse jo? Por jo më pak I tillë është edhe filmi I radhës Tutsi, vitit 1982 I Sidney Pollack. Dustin Hoffman, I madhi Dustin Hoffman, luan një aktor të papunë I cili maskohet si grua për të siguruar një rol në televizion. Filmi është një komedi mjaft inteligjente me thellësi sociale mbi gjininë, identitetin, si dhe pati sukses të madh si nga ana e publikut dhe nga ana e kritikëve, duke u nominuar për 10 çmime Oscar, por dhe sukses financiar nga ana tjetër. Tutsi. Edhe ky është I rëndësishëm se si do vijoj pastaj të bëjmë filma të tjerë. Patjetër. Shkojmë tek I radhës, Ghostbusters I vitin 1984 me regji të Ivan Reitman. Një grup shkencëtarësh të pushuar nga puna, ke parasysh kur mbetesh pa punë, s'ke çfarë bën, do gjesh një gjë tjetër për t'u argëtuar, edhe këta në këtë rast hapin një shërbim për kapjen e fantazmave në New York, e cila është një përzierje perfekte e komedisë me element fantashkencë dhe horror, po unë nuk e marr dot seriozisht sepse nga fillimi I filmit deri në përfundim shkakton të qeshura. Bill Murray është një prej aktorëve që luan dhe ndër të tjera, nëse
do duhet të ndalemi tek fitimet që i përmenda edhe më herët janë të rëndësishme, ka arritur të arkëtojë mbi $290 milion. Po është e pritshme që të komet ditë do arkëtojnë sepse njerëzit namin ka bërë. Njerëzit i tërheqin. Mirë, vazhdojmë tek Ferris Bueller's Day Off i vitit 1986 i John Hughes. Një adoleshent karizmatik mashtron për të munguar në shkollë dhe kalon një ditë të paharrueshme në Chicago. Jam i sigurt që të gjithë kemi bërë këtë kur kemi qenë në gjimnaz. Jo në Chicago. Jo në Chicago, sigurisht, po dikush në Tiranë, dikush në një qytet tjetër. Filmi është kthyer në simbol të lirisë rinore me dialogje që kanë hyrë në leksikun e kulturës pop dhe e forcoi reputacionin e Hughes si mjeshtër i komedive për të rinj dhe adoleshentë. Shkojmë tek i fundit, Coming to America, i vitit 1988 me regji të John Landis. Eddie Murphy luan princin Akem nga një mbretëri afrikane imagjinare me emrin Zamunda, që udhëton fshehurazi në New York për gjetur një grua që e do për atë që është dhe jo për titullin e tij. Diskutim shumë aktual edhe i ditëve të sotme. Është një komedi kult me disa personazhe të luajtura nga vetë Murphy, vlerësuar si një nga performancat më të mira të tij dhe me mbi $288 milion se s'na i zëgoja të themi. Si kemi parë bashkat, aq lehtë. Dhe ndikim të madh në kulturën afroamerikane dhe më gjerë. Por ne nuk kemi vetëm filma, këtu kemi edhe libra. Sërish pikërisht do vazhdojmë te komedit. Është një libër shumë interesant, Viola, i cili është përkthyer edhe në shqip dhe ka një titull po kaq të çuditshëm. Gjyshi i rëndomt që u hodh nga dritarja dhe u zhduk. Kush ka i gjyshi? I Jonason. Dhe po ashtu Zigzake takimesh i vitit 2004 nga David Fuenkinos. Okej. Tani ky gjyshi i rëndom që u hodh një ditë bukur nga dritarja dhe u zhduk, bëhet fjalë për një plak rreth 100 vjeçar, një të moshuar rreth 100 vjeçar, i cili arratistet nga shtëpia e të moshuarve. Pak përpara ditëlindjes së tij kanë përshtypjen të 100, duke nisur një aventurë të çmendur që përfshin një valixhe me para, një grup gangsterësh dhe një rrugtim që përplaset vazhdimisht me historinë botërore të shekullit e 20 në kuptimin simbolik të fjalës. Gjithmonë një roman plot me humor absurd, satirë politike dhe një portret unik të njeriu që i shpëton gjithmonë fatit. Kurse dikush tjetër do thoshte që po brezat atëherë hanin shëndetshëm, s'kishin. Po, prandaj shkonin nga 100 ca vjeç. Po. Shkojmë tek Irada, Zigzake takimesh i vitit 2004, një mozaik ngjarjesh të vogla që ndërthuren përmes takimeve të çuditshme, shpesh komike, mes personazhesh që në fakt në thelb të tyre kërkojnë të marrin kuptim. Dashuri apo thjesht një lidhje njerëzore me stilin karakteristik të Fuenkinos, ironik, i butë dhe njëherëzi edhe filozofik. Romani hedh vështrime të mençura mbi absurditetin e jetës moderne dhe është përkthyer gjithashtu në gjuhën shqipe nga Edmond Tupja. Sigurisht. Dhe në fakt në thelb jetën po ta shohësh qoftë në kohërat e shkuara, qoftë në kohërat moderne, tingëllon po njësoj absurde, po e bukur për të jetuar. Është fiksi historia e këtij gjyshit që vetëm 100 vitet e para të jetës janë të vështira, pastaj gjërat bëhen shumë të thjeshta. E bukur kjo. Ne më shihemi tek 100 vitet e para të jetës, vetëm 100 vitet e para. Pastaj gjërat bëhen thjeshta. Don't Stop Me Now nga Queen, e gjojmë dhe rikthehemi sërish. Mirë, ja ku jemi rikthyer, ishte Don't Stop Me Now, Queen. Nuk ka asgjë që të na ndaloj, Viola, sepse tani në studio me ne është prezantohet ti. Flor Bina, ne jemi rritur me Florin. Do të thonë, unë kam nisur të të shoh kur isha shumë e vogël, edhe vazhdoj të të shoh tani akoma tek piranjat edhe tek angazhimet e tjera. Mirë se erdhe, faleminderit që pranove ftesën. Tashi po të shohim live. Se si më gjan kjo pjesa kur thon shumë, unë kam parë që kur kam qenë e vogël. Po. Sa kilometra kanë ikur. Shumë shpejt. Është vërtet, jo, me gjithë mendu që një karrierë shumë e gjatë televizive që ne kemi parë vërtet kur ishim të vegjël që në fillim 21 vite, po kur 21 vite. Kur i kujton kështu thu unë para 2 vjetësh kam filluar. Po nuk duket sikur ke ndryshuar shumë. Jo, fatmirësisht jo. Falenderoj genet e mi, ADN, për arsit. Si do ta përshkruaj veten me 3 fjalë? Veten me 3 fjalë? Po. Sa kohë kam? 2 minuta kohë. Unë jam një njeri që i vogël, pra nuk është se kam parë diçka që më ka bërë të mbaj këtë mendim, por që i vogël e kam pas brenda meje thirrjen për
për t'i dhënë drejtësi çdo gjëje. Qoftë edhe në lojrat që bënin poshtë pallatit me shokët, me shoqjet, pra nuk bëja do t'hile, i kisha shumë bezdi, domethënë që edhe me shokun tim të skuadrës të bënim hile ndaj tjetrit, thonë, hajde marrim me zotësi këtë gjë. Nëse jemi më dobët, duhet të thotë që ne duhet të përmirësohemi. Nëse jemi më mirë, thotë që ne jemi më të mirët. Dhe kur i bëj padrejtësi më të vegjëlve në lagje, sa herë kam hungur dru duke mbrojt kalamaj që as nuk i njihja, po vetëm shumë. Pse ja more topin aty se topi aty i fëmijës vogël. Tau. Po si ja del në këtë botë o Flor tjetosh duke qenë i drejtë. Është e vështirë, humbet shumë gjëra, humbet shumë njerëz rreth për çarkte, por humbet njerëzit jo të duhur, dhe kjo është gjë e mirë. Okej. Pranë te rrin ta njerëzit e duhur. Humbet disa gjëra që disa njerëz i quajnë privilegje, po unë s'do i quaj privilegje kur ti merr diçka që s'është e jotja. Dhe ja shesësh botës sikur kjo është e ime dhe ka marrë me zotësinë time. Është problem. Është problem i madh. Është mod, është kthyer në mod. Dhe këtu kanë shumë njerëz që duan ta ndjekin modën. Tani të ndalemi pak tek aktrimi. Kur erdhi kjo thirrja e brendshme për të bërë aktor? Se ne të kemi parë edhe si aktivist goxha të fuqishëm. Vetëm nga brenda s'ka ardhur kjo thirrje për të bërë aktor. Erdhi nga jashtë. Jo ta them se e kam treguar edhe në shumë raste tjera, po kjo ka qenë një zotësi që e kam pas që i vogël që imitoja të gjithë shoqet klasës, mësues, dhe i quaja si një aftësi karagjoze të cilën të rriturit që ishin përreth me, qoftë edhe prindit thonë, Selenon, është turp, mos u bëj karagjoz, do ngelesh pa punë. Jo pa punë që nuk ngel. Pra e quanin si dobësi time në faktin që unë kisha aftësinë për të imituar njerëzit përreth meje. Dhe në 8 vjeçare, nga që kishte dalë nami që Flori imiton gjithë mësuesit, drejtorin, nëndrejtorin, kështu ke provimet e lirimit, nën drejtori i shkollës donte të më kapte mua keq dhe më thotë do i thuash përmendsh të gjithë 40 vjershat dhe prozat që kishit për të mësuar përmendsh. Dhe unë e dija që diçka e tillë do ndodhte, sa ai e kisha hal në sy faktin që dinte që një nxënës e imitonte atë. Dhe ja thash të gjitha. Nuk ngeca ke asnjëra. Tani i than zyshat, me që Flori e bëri atë që deshe ti, do bëj atë që duam ne, imitoj çik në drejtori. Dhe e kam marrë provimet e lirimit, jo vetëm prej vjershave, po edhe duke i bërë imitime të gjithë gjërave që bëja unë atëherë. Dhe në gjimnaz, në vit 4, ishim bashkë me shoqët e klasës, të ftuar, por në atë kohë emisionet e darkës, siç ishte Top Show, hapnin dyer dhe vinin njerëz nga rruga, uleshin, shikonin, debatonin, i thonin ngrenin dorën, thonin unë nuk mendoj këtë gjë ose flisnin me të ftuarit. Pra kishte një lloj marrëdhënie shumë të bukur. Dhe një ditë rastisëm, hajde shkojmë shohim të Top Show. Rastisi që ishin stafi Portokallis, që sapo kishte filluar, kishte janë 3 javë që kishte filluar Portokallia atëherë. Top Show, ne? Top Show, po, në 2004. E drejtonte Dudushi, kam përshtypjen. Po. Dhe në qendër ishte Agron Llakaj dhe këta të klasës më thonë, "Ik më thuj që ditë bosh imitime." Po jo, më thoya, "Ka të mirë pas kanë qenë dhe ata." Po, unë e bëj për gallati, thash, ata kanë bërë shkollën, nuk mund shko më thë. Po jo, thonë si ti thonë ata me shkollën, pa shkollë dhe më shtym ky shoku Edi. Po hikmë dhe bie me gjithë karrige, unë kështu. Dhe më shef goni, thotë, "Je mirë, thotë, kara sheqeri, ç'a ke?" I them unë, "Përshëndetje, unë jam Florian Mine, ditë bëj imitime." Se tash ishte emocionuar. Shifje gonin e hajde, tha, të hënën, tha, provoj, tha, edhe shkoj të hënën, unë bëj audicionin, mu dritë dorë, më rrifte zemra fortë, emocionin madh, shkruaj një tekst atë vogël, edhe shkruaja unë si doktorat, as vetë se merre vesh çka kishe shkruar. Aty dola bëra imitimin, tu qesh gonin me lot. Kë ke imituar? Edi Ramën. Okej. Edhe sa kisha filluar ta kapja si karakter atëherë. Goni duke qesh me lot, thash me vete që kam skandal fare, po me këtu qesh me imitimin tim. Thirrit gjithë trupën. Hajde shifini. Pa, thash do fliçi para gjithëve tash. Bëj edhe një herë tha. E bëra edhe një herë, gjithë tu qesh, thash, Floro që e ke grop. Më thot mbaj hapur telefonin se do të marrim. Okej, kur dal nga ty, shoh një djalë tjetër që ai kishte bërë audicion, tha, "Ç'a thanë dhe ty, tha, mbaj telefonin hap se të marrim?" Po i thashun, "Kan 3 javë që ma bëjnë mua, tha, nuk të marrin." Po mirë, më unë e provova. Atë ditë mbas dite bie telefoni, jam Angela Çikopana, tha, asistent regjisorja, javës tjetër fillon Portokalli. Si ishte për ty ai momenti? Ishte një ndjesi e pashpjegueshme, edhe sot nuk di ta shpjegoj ose t'i jap një njësi krahasuese nga ana emocionale, sepse nuk e dija çfarë më priste. Pra e dija që do shkoja, por nuk dija çfarë emocionesh do merrja. Atyre shtëpisë nuk i thash fare asgjë. Ndërkohë vije pa një background në aktrim. Absolutisht. Edhe kjo ka qenë një nga
meritat më të mëdha të Top Channelit, edhe ja di gjithmonë do ja di përnder Agron Lakaj, sepse ai në një farë mënyrë tek unë pa veten e vet, sepse edhe Agroni kur u bë i njohur nuk kishte një shkollim për aktrim. Kishte një shkollim tjetër. Pra ishte një lloj talenti bio i mbir në një cep të Shqipërisë, kështu që kjo ishte mënyra se si u zhytëm në aktrim. Flor, ti si aktor me background? Dhe s'ke mbaruar apo me shkollim Akademi të Arteve për regji apo për aktrim? Jo. Ti ke një shkollim tjetër. Komplet tjetër. Se këtë doja do të pyesja, nëse nuk do ishe bërë aktor, nëse nuk do të kishte rënë telefoni nga asistentja e Siç nuk i ra atij personi tjetër. Ai shoku i nëse nuk do të kishte shtyr. Çfarë do ishe duke bërë ti sot e kësaj dite në 2025? Unë besoj do isha një piktor, artist ose arkitekt, që do jepja po aq shumë sa çka më dhënë tek aktrimi. Është një pjesë e ime të cilën jo shumë veta e njohin, pra jo shumë veta kanë parë punët e mia, pikturat e mia, edhe ekspozitat më shumë i kam jashtë shtetit se sa në Shqipëri. Tani nuk është rastësisht personazhi që imi. Po kryeministër do bëhesh? Ja, nuk ma merr mendje, nuk e di. Pse jo? Por nuk unë nuk është se jam dobët këtu që ta lë edhe Je bën ndonjëherë pishmarrën që vendose ti jesh një vendose. Rastësia e solli në fakt të ishe person publik, po do doja në ndonjë moment të mos ishe i ekspozuar ndaj televizionit. Shiko, në 21 vite kam kalu 3 etapa të ndryshme. Etapa parë është që nga që isha shumë i vogël, isha 18 vjeç kur fillova portokalli dhe bëja një personazh që ishte me mjekër, me flokë të rëna, tulla deri në gjysmë. Flokët në atë kohë kishe. Ti vazhdoi edhe shkollën, universitetin? Isha në lice, në vit 4 lice artistik, pra në gjimnaz. Domethënë ti universitetin e ke bërë paralelisht me portokallin? Universitet parë dhe dytin. Edhe të dytin? Edhe për arkitekturën. Paralelisht me portokallin. Paralelisht me portokallin, me emisionin radio plus edhe emisionet tjera që dilin kështu shtesë. Okej. As vet nuk e di si e kam dalë. Kurse unë e pyeta Florin se mendova që do ishte pyetja jote, kishe flokët si kishen atë kohë. Jo, dhe faza e parë që kalova ishte faza që njerëzit nuk njihnin fare që isha unë ai që imitoja atë. Dhe kur hypja në autobus gjëja njerëz që flisin për moje ke para atë që bën Edi Ramën, e kam në lagje atë, ka një 3 fëmijë, ka 2 vajza, një djalë, po çfarë djali burri mirë, burri. Ndërkohë unë isha aty ngjitur, njerëzit flasin edhe pa të njohur fare. Faza e dytë është pastaj vjen faza që të gjithë njohin edhe jashtë ngrimit, të njohin, duan të jenë pjesë aty, duan dal një foto, ti shtrihesh në plazh për të marrë diell, vjen ai këtu, po bëjmë foto, ti çohesh, del foto, shtrihesh, ulesh prap, ose duke u lar vjen tjetër vinte me aparat nga ato digitalet. Po thaj, bëjmë foto. Brenda ndet, po prit më dalin, s'ka gjë këtu. Edhe sa raste të tjera, domethënë, kurse faza 3 që po kaloj tani është një fazë që them një pjesë jashtëzakonisht shumë e madhe e shoqërisë, e njerëzve, publikut, ardashëve kanë dalë foto me mua. Shumica raste vin për të bërë update, për ditësim, se kam dalë me ty kur kam qenë 8 vjeç, vit tash që jam tu. Kam shkuar stanon. Që kjo është, këto janë 3 fazat pak a shumë që po kaloj me qenurit publik. Dhe në këtë fazën e tretë të shenjit publik, çfarë të përmbush më së shumti? Më përmbush. Besoj fama tani kanë kaluar këto kënaqësitë që ti. Ajo fama është apo çka pas asnjëherë. Është rrjedhoj, është pasojë, nuk është diçka që njerëzit e kërkojnë. Kupton? Ajo vjen vetvetiu. Madje edhe pos bëre asgjë, njerëzit tu ta shpikin një shtratë, thonë këtu kalon me ajo që më përmbush shumë dhe më bën ndjem shumë mirë është kur dëgjoj ashtu siç thotë Viola që unë kam parë që e vogël më bëhet zemra mal dhe mbi të gjitha kur takoj njerëz që thonë në një periudhë tjetër unë kam qenë shumë keq dhe numrat e tu më kanë ndihmuar humori jot që ta kaloj me buzëqeshje. Kjo është një ndjesi e jashtëzakonshme që nuk ka as çmim, as vlerë dhe është shumë përmbushse shpirtërisht. A të ka ndihmuar humori të shpëtosh në një marrëdhënie personale? Shiko, humori dhe të ndihmon dhe të prish punën ndonjëherë. Jo të gjithë e kuptojnë. E duam të dy rastet. Po në shumicën unë duke qenë drejt për drejt, e kam të pikë që për disa është shumë e mirë, për disa është e dobët. Unë jam them dhe atyre që ndihen keq, them, "Ora unë jam i drejt për drejt, unë po të kursej kohë dhe ty dhe vetes time." Fundis, po të them atë që ne do të themi mbas një muaji, mbas 2 muajsh bash. Po ta them që tash, kështu që ato 2 muaj. Mos mbasim kohë se koha është e shenjtë. Ato 2 muaj nuk na i kthe njëri. O i kalojmë mirë ose si kalojmë fare mirë, secili shef rrugën e vet. Dhe duke qenë drejt për drejt, duke përdorur dhe humorin me batut, pra duke e shpjeguar njerëzve me batut,
ka njerëz që e marrin për keq këtë gjë dhe thotë si tall, pse tallesh ti me këtë gjë, sepse tallesh ti në këtë marrëdhënie, në këtë raport. Si puna e tij drejtorit aso kohë. Ndërsa ka një pjesë tjetër pastaj që e mirë kuptojnë edhe buzëqeshin, pra është një mënyrë zgjidhëse e çdo lloj gonxheje që krijohet, ndaç në jetën personale, ndaç në jetën miqësore me prandaj shoqëri. Po, unë besoj që shërben më shumë më mirë, edhe në një rast vështirë, për shembull spital, nëse doktori ta thot, ta shpjegon me humor, ti e ka përdin më thjesht atë gjendje që po ka. Është armë shumë e fortë. Humori është armë shumë e fortë. Si është Flori familjar? Se Flori në ekran që bën batuta edhe na shkrin gjithëve e njohim, po jetën publike jetën private e ke balancuar shumë mirë me atë publike dhe ne dim shumë pak për ty në këtë aspekt. Unë e mbaj shumë për vete pjesën familjare dhe fëmijët edhe marrëdhënien me gruan time, sepse dua që të jetë ime, nuk dua që të jetë e botës, pra nuk e bëj jetën time private për ta bërë publike, bëj për ta jetuar vetë. Dhe jam njësoj si që jam edhe mësjush i drejt për drejt në familje, ndonjëherë fëmijët prekin, po jam mësuar tash, se fëmijët e duan shumë me ëmbëlsire, me sheqere, me peta sheqeri, heqin petën e parë, heqin petën e dytë, dalin qershia, po kaca kokra me karamele, pastaj han dhe ato deli peta byrekut, nuk jam kështu. Po më pëlqen bëj humor shumë, edhe më pëlqen shumë edhe kur fëmijët pastaj e marrin stafetën, e fillojnë tallën dhe ata lozim gjithë bashkë, bëjmë autoironi me njëri tjetrin pafund gjatë gjithë kohës. E kanë trashëguar fëmijët këtë aftësinë tënde? Talentin tënd, nuk e di, vokacionin tënd? 12 po. Kjo e vogla është çik si kështu, si sekretare e partie. Babi, këtu babi. Mami këtu në e purdhra kjo. Ajo do jetë lidera e ardhshme e shtëpisë. Mirë, ne do shkëputemi për hapësirën e parë muzikore në këtë pjesë të intervistës, Walking on Sunshine nga Katrina and the Waves. Mirë, jemi rikthyer këtu në Kinotek me Florin dhe me Gonin, do vazhdojmë bisedën tani. Edhe me qira fjala unë e kam emrin e Gon dhe shkurt më thon Goni. Edhe unë kam Florian dhe ngriqim thrasin Jani. Dhe të dy jeni me origjinë nga Vlora. Po, për më tepër, jemi me origjinë nga Vlora të dy, po. Megjithëse nuk dallohemi që jemi me origjinë nga Vlora të dy. Jemi rrit në Tiranë, prandaj. Jo, unë Vlora jam rrit, po që është vlonjati zbutur, jam ç'ndodhi me dialektin tënd? Flor, rikthehemi tek Portokallia. Sa aty janë fillesa. Cili është momenti që ty të ka mbetur në mendje si më i bukuri në të gjitha vitet që ke performuar në Portokalli? Ka shumë momente të bukura, për shembull momente që janë me emocion të jashtëzakonshëm, me frikë, me pasiguri, është kur ti krijon një personazh të ri. Kur ti do i paraqisësh publikut një personazh, pasi i ke dhënë një personazh të cilin publiku e mirëpret, e do, e beson, e duart roket, e pëlqen, dhe kur ti do i japësh një personazh të ri, është gjithmonë kjo pikpyetje, sepse publiku gjithmonë, të paktën publiku i atërshëm, që s'kishte celular, që të ndiqte vetëm një herë në javë. Sa i bukur ishte televizionin atë kohë, realisht. Sepse ti ishe vetëm në një moment të javës në televizor, në moment që ti dole vetëm në kurave, përpara shtëpisë, dhe djelave, dhe në YouTube, dhe në Facebook, dhe në Instagram, dhe TikTok, pra ti e gjen kudo i bie vlera çdo produkti. Kur ti bëj një personazh të ri, mbaj mend për shembull për çdo personazh të ri që unë sill, dhe unë kam pas një gardë brendshme për shkak edhe të formimit tim në artet pamore, doja që t'i sillja publikut jo vetëm 1, 2 ose 3 personazhe, po doja të bëja konkurrencë me veten tim deri ku mund që duhet të shihej limitet e mia. Dhe krijoj gjithmonë personazhe të reja dhe fatmirësisht nuk është se kam dështuar ke personazhe. Njerëzit e kanë gjetur veten tek të gjitha personazhet. Po për shkak kur bëra policin, pasi kisha bërë Diramën për gati 1 vit e gjys, unë doja ta bëja bodyguard. Që ishte bodyguard, Gonin sa duhet ta bësh polic. Edhe çelësi i suksesit, që ja u them edhe të rinjve dhe të rejave që duan të bëjnë aktrim, që të bësh një personazh që të pëlqejet shumë mirë, është që të bësh një kolazh karakteresh, që do të thotë. Duhet të ketë shikimin tënd, duhet të ketë buzëqeshjen tënde, duhet të ketë qëndrimin e trupit të tjetrit, dialektin e tjetrit, të menduarit të tjetrit, backgroundin e tjetrit, dhe kur ti arrin ti të pothisesh kaq mirë në një personazh, pra mos të çdoj asnjë cop të mos bjer kur ti bën atë vrapin e hyrjes në skenë, atëherë publiku e gjen veten tek një cop të tjetër radhë. Pastaj e dyta është ajo që thua. Dhe ajo pjesa e dytë përveç krijimit të personazheve është edhe evolucioni që ata psojnë. Shumë personazhe kanë dështuar në Portokalli për shkak se
ka ngelur po në një vend ai. Paka shumë si legjenda e migrantëve që u kputet filli kur hikin dhe kur vin duan ta ngjisin aty ku e kanë lënë. Ata ngelin gjithmonë në vitin që kanë ikur. Po. Kurse kur personazhi ka evolucion, pa diskutim që është më i vërtet, edhe më i besueshëm. Unë mbaj mend për shembull, mbaj mend herën e parë të personazhit të atentatorit, mos gaboj. Që ishte me Lefter Xhuvelin, Lefteri më vazhdoi katrova. Dhe kam parë gjatë këtyre viteve që ky personazh i yt ka evoluar së pari te Portokallia, te rolet e Portokallisë, po ka evoluar edhe në radio, tek roli doktorit. Te roli doktorit, po. Ai është shembulli i një personazhi që ka ndryshuar, duke mbajtur thelbin, po themi. Po. Ai personazh ka filluar fillimisht në radio tek emisioni Rikoshet. Okay. Po, dhe aty e fillova për ta testuar, a ngjit apo s'ngjit. Dhe më pas e përdora edhe tek atentatet. Dhe atentatet me qarallafi janë krijuar me Gent Bacon për gjysmore. Pra, ora bëjmë një gjë kështu që kështu po, bëjmë kështu po, si të vëmë kështu atentat, po atentate, atentatori ai që vetë bëm audicion, fitum. Pra, për gjysmore janë krijuar atentate. Pastaj rrugës kanë pësuar evolucione të jashtëzakonshme. Po ta dëgjosh atentatorin e parë me atentatorin e fundit që kanë bërë këtë censusi ke kanali im i YouTube-it, ka ndryshuar goxha, është pjek goxha, është më i thellë, thotë, domethënë nuk është e vërtetë që ka, sepse i bie gati 20 vite diferencë, 15 vite diferencë ka. Po, goxha vite diferencë. Megjithatë thelbi është ruajtur. Thelbi është ruajtur. Është po i njëjta gjë, pra unë përdor humorin për të bërë ty të buzëqeshësh dhe nëpërmjet humorit unë t'jap mesazhe të shkund pak nga ajo plurit përditshme që na zot gjithë. Kjo fjala shkund me Florin nuk e di pse. Më kujton atë video me famshme. Më shkundin e tapetit. A ka një personazh që ti e krijove me veten, dojo shumë t'ja përcjellë publikut, po nuk e ke luajtur akoma? Ose nuk të lanë që ta luaje, se këtu bëhet më dramatike situata. Kanë qenë dy personazhe. I pari ka qenë Indieri Sokololdashi. Po ti e ke luajtur te radio? Jo, te radio po. Unë kam dëgjuar kush e di sa herë dhe duhet që të hapja krahun dhe të qeshja o bursë, nuk e përballoja dot, e kupton? Dhe nuk e di pse drejtuesit e Portokallisë në atë kohë nuk donin që unë ta imitoja. Nuk e di pse, nuk e kuptova pse, dhe shkuan gjetën një djalë që i ngjante shumë nga pamja e jashtme, por që s'kishte fare lidhje me personazhe. Fare lidhje. Ky i pari dhe i dyti? Dhe i dyti ka qenë dhe një tjetër politikan, Dritan Prifti. Dritarin e kam lozur në Portokall. E ke luajt, po, vërtet. Nuk e mbaj, ka qenë dhe një personazh tjetër që më ka ngel një pikë pyetje e madhe pse nuk duhet se ndonjëherë gjërat nuk janë më inat. Unë nuk kam marrë talent nga ju s'keni marrë talent nga unë nuk e zgjodha të jem ky që jam. Këtu hyn pastaj në një temë që është shumë e rëndësishme për artin shqiptar, është që ta pranojmë njëri tjetrin kështu siç kemi ardhur këtë jetë. Dhe është më tepër artistin, ëh? Është më tepër artistin. Që është një figurë komplekse dhe ka botën e tij pak ndryshe se ne njerëzit e zakonshëm. Dhe ne në Portokalli kemi pasur fatin që kemi pas 3 njësi artistike, kemi pas kërcimin, baletin, kemi pas muzikën, kemi pas aktrimin. Çuditërisht, si ke muzika, si ke baleti, ishte mirë pranuar mes tyre, se kush është më i zoti që ka thonë ti ke baleti, ke kërcimin, daçke çuna, daçke gocat, ke muzika po ashtu. Ke ne, ke aktrimi, që donte. E kuptoj. Flori një sekondë. Cili ishte ky personazh? Nuk po më kujtohet, sinqerisht. Nuk të vjen në mendje. Portokallia ka qenë dhe besoj vazhdon të jetë një emision që ka ndikim madje deri edhe politik, për shkak të personazheve që luajnë aty. Të paktën kjo është përshtypja ime, por kam përshtypjen që nuk është vetëm përshtypja ime. Tani, a ka pas momente censure për këtë arsye që un po të them? Pra, ti ke luajt kryeministrin, ëh? Tash të luash kryeministrin ka ndikim, si do që tjetë ajo. Tash mos themi që nuk ka ndikim. Dikush tjetër luan liderin e opozitës, dikush tjetër luan presidentin, dikush. Pra, a ka situata censure që diçka nuk lejohet që të dalë apo pritet apo nuk e di si ta them. Unë ta them unë, nuk e di këto 3 vitet e fundit. Po them kur ishte ti. Më përpara vinin telefonata që shprehin pakënaqësinë se pse e kemi pakënaqësi, por jo ndërhyrje. Asnjëherë ndërhyrje. Dhe kur ka ardhur një pakënaqësi që më shpërcjell mua, kanë thënë, thuaj ti personin që të ka shprehur pakënaqësinë, të marrim mua në telefon. E t'ia shpjegoj pse. Unë do i shpjegoj atij humorin, ose do e bëjmë kështu. Me që ai po vjen të më shpjegoj mua ç'është humori, ai do më lejoj mua që unë t'i shpjegoj atij ç'është politika.
Ne bëjmë kështu. Edhe jemi në rregull. Okej. Por nuk jam dakord me ty kur thua që Portokallia sot ndikon tek politika. Fatkeqësisht, po të shohësh numrat politik që zhvillohen sot Portokalli, jo se s'jam. Nuk kanë më peshën e dikurshme. Nuk kanë më atë shpullën e dikurshme, nuk kanë më atë shkundjen e dikurshme që ja thonin gjërat në sy. Dhe fatkeqësisht, edhe televizioni nuk është më ai televizion. Nuk ka më fuqinë e dikurshme, fatkeqësisht. Në fakt është e vërtet dikur shpesh diçka, një ngjarje politike parashikohej në Portokalli dhe pastaj ndodhte. Ndërsa sot numrat politik janë thjesht një ribërje e asaj që ka ndodhur në politikë, asaj që tashmë ka ndodhur. Nuk bëhet asgjë që s'ka ndodhur ose që mund të ketë ndodhur, që gjithë e dinë që ka ndodhur, por që nuk ka njëri asnjë guxim ta thotë. Nëse do kishe mundësinë të ktheje kohën pas, gjë e pamundur të ndodh, po supozojmë. Sa që dorë njeriu nga këto gjë. Çfarë do kishe bërë ndryshe? Tek jeta ime? Tek jeta jote. Doja të kisha kaluar ose të isha shprehur mirënjohjen më shumë gjyshërve të mi për gjithçka më kanë mësuar, sepse ne e marrim mirë që janë aty dhe aty do janë çdo ditë, derisa një ditë krejt papritur nuk janë më. Dhe unë të paktën nuk kam pasur mundësinë t'ja u them faleminderit për çdo gjë që më kanë mësuar, dhe gjithashtu nëse do ktheja kohën pas, pa diskutim, doja t'i thoja Dritan Hoxhës faleminderit për këtë mundësi që më ke dhënë jo vetëm mua, por të gjithë brezit të artistëve të atyre viteve, sepse realisht krijoi një standard që mori më të mirët e kohës. Dhe për sa kohë isha dhe unë aty, do të thotë që edhe unë isha i Zotit për atë gjë aty. Dhe sepse krijoi një oazë ku pim ujë dhe dham frute të gjithë ne aty, por gjërat shkuan ashtu si shkuan, dhe nuk patëm mundësi ndonjëherë ta them se gjë e fundit që mendonin botë që mund ndodhte ajo që ndodhi. Situata më e sikletshme që ti ke kaluar ndonjëherë në të gjithë karrierën, që s'do e harrosh asnjëherë, që sa herë e kujton ke një kështu një mbyllje së shbu. Ke haruar në një frazë në skena, në një pjesë të skenarit. Kjo është normale, ne po themi për Okej. Ti ke aktorë të mëdhenj, Marlon Brandon që e shkruanin ke muri dhe ai bënte sikur mendoi dhe lexonte ke muri. Ka pas situata më së shumti kanë qenë brenda stafit mes pakënaqësive, lidhje me ato që të thash më parë, që tek ne nuk funksiononte kjo gjë që vlla, kështu kemi lind në këtë botë. Në këtë botë ka një më të mirë, një më të keq se vetja jon. Unë nuk bëhem dot si ty, ti s'bësh dot si unë. More se po e thua për herë të dytë këtë. Ka pas një situatë tensioni, ka pas gjithmonë ka tension në çdo lloj pune. Ka tension. Ndonjëherë tensioni është i shëndetshëm. Ndonjë situatë absolutisht gjithmonë ka tension, dhe aq më tepër ka tension kur një aktor bën më shumë role se një aktor tjetër. Dhe aktori tjetër në vend që të punojë më fort, që të krijojë dhe ai po aq sa ky aktori tjetër, bëhet shkop dhe futet tek rrota tek ky aktori tjetër, që të paktën ti prishi punë që të mos ndihet ai etj më radh. Dhe këto gjëra, duke qenë se ne ishim për 4 ditë, për 3 ditë duhet kishim mbaruar gjithë shkrimet. Ditën e 4 ishte prova, ditën e 5 shfaqje, ditën e 6 shfaqje, ditën e 7 pseudo pushim, ditën e tjetër fillonte prapë java tjetër. Ti e ke shumë vështirë të menaxhosh edhe këto luftrat e brendshme, më thonjza, edhe vëmendjen për qëndrimin tek skena, tek publiku, tek personazhet. Mos harrojmë dhe një gjë që njerëzit e shohin atë që hyn del aktori shfaqet kështu, por nuk shohin vrapin që bëjnë nëpër shkallë. Nga mbrapa, duke i hequr rroba, duke i shkulur si Supermani që po shef që po bien ato kullat dhe vrapon me vrap. E duke veshur të tjerët. Po duke veshur këtej, duke hequr një bluzë, këtej duke veshur një pantallon, këtej një këpucë, këtej është një grua nga garderobe që po të lidhë rripin, nuk lidhet rripis, po no rripi. Vjen grimiera të lyen kështu. Skemi edhe 10 sekonda me vrap ai mikrofonit që të vjen ndjek nga mbrapa. Dhe ti përsërit personazhin ndërkohë. Lëra ato se ajo është një proces që nuk e di cila pjesë e trupit po e bën, se truri thotë jam alert, mos u fol. Dhe ti kur del në skenë nuk duhet kesh as marrje fryme, që ke ngjitur shkallat me vrap, duhet të jesh i qetë, duhet hysh në temporitmin që ka lënë aktori që ka qenë përpara. Kto nuk i shohin. Ne kur mbaronte shfaqja, kur unë kisha 6 role, 7 role, dilja sikur e kisha bërë Tiranë me vrap. Një strapacim, dhe kur shoja në shtëpi dhe gjeni do dalim sonte? Ik.
Duku. Mos ma bëj këtë pyetje. Se kuptoj pse bën këtë pyetje. Jemi tek hapësira muzikore Ne tani. do vazhdojmë Ke ndonjë preferencë të veçantë tek muzika? Unë gjej shumë tupci, muzikë elektronike dhe edhe pa edhe pa tekst ndonjëherë. Që mund ta zgjedh unë? Ha? Po, nëse ke dëshirë mund ta zgjedhësh. Po çanderi. Edhe regjia do plotësoj dëshirën tënde. Çanderi. Atëherë nga Chicane Come Tomorrow. Okej, E e di. nesër. Jemi rikthyer këtu në studion e Kinotek në Sol. Vijoj të jem me Florin, po patjetër se nuk mund ta lëm ende të iki, edhe me violën. Flori, po flisim që parë për portokallin me ndikimin politik që kishte, tani unë dua të kthehem tek humori yt. Kur u kthye humori yt, po them, në një armë politike? A është më saktë? Ose a është dhe nëse është kur u kthye? Kur u kthye nuk mund ta them plotësisht, sepse në fillim ishte në kuadrin e personazhi i parë që kam imituar në portokallika që në Tiranë, dhe në atë kohë ishte më shumë një performues nëpër rrugët e Tiranës edhe se sa një politikan me peshë të madhe, kupton? Edhe unë bëja një imitues të një performuesi. Ndërsa gjërat ndryshuan me vitet në vazhdim, duke sa më shumë detyra merrte ai, aq më shumë peshë kishte dhe kundra peshë, do thoja unë, numrat që bënim në portokalli. Ndërsa sot që flasim, pa diskutim që qoftë unë si Flor, qoftë personazhet që unë bëj, edhe ky që vazhdoj ta bëj ende, që vazhdon të jetë ende kryeministër, pa diskutim që kanë pesh, besoj fjala që them. Mua më pëlqen gjithmonë të them atë që është e vërtetë, atë që njerëzit përpiqen me propagandë politika, përpiqen me propagandë të japi një formë tjetër, por që në fakt është forma që ka ai mashtrimi, ajo ne jetojmë kryeqytetin, ne jetojmë në Shqipëri, këtë ajër marrim frymë këto produkte, marrim dhe nuk mundesh në darkë ti të më thuash që është komplet e kundërta, nuk është kështu siç është me ata njerëzit që të njëjtit ftuar dark për dark që vinë abone, thot ai, se është po i njëjti. Po. Shiko, pak njerëz kanë përshtypjen që e din, sidomos ata që të kanë ndjekur në radio, por unë mendoj, përveç Edi Ramës që e ke tëndin dhe nuk të konkuron njeri fare këtu, pa i hyrë dhe sinqerisht nuk dua të hyj në hak Agron Llakës në këtë pjesë, unë mendoj që ti e luan në mënyrë brillante dhe Berishën. Faleminderit. Të paktën në vetëm se nuk i lidhet shumë imazh. Jo si imazh, po them si zë. Domethënë herën e parë që të kam dëgjuar, mendova se vërtet kishte telefonuar Sali Berisha. Megjithmonë do them. Shumë faleminderit. Në fakt më kompliment e marr këtë se sa atë personazhin që e kemi në xhep. Çfarë komentesh të bëjnë zakonisht njerëzit sot në 2025 kur ti emiton në Ramën apo Berishën? Berishën emitojmë vetëm në radio, vetëm në radio. Sepse nuk shkon vizualisht, po. Po, edhe një arsye pse ne nuk e hedhim emisionin ton në rrjetet sociale të me radio, sepse magjia e radios ajo është, ne e bëjmë për shembull Berishën që është duke notuar nga Korfuzi me not zhyt ka dalë në Kroaci për shembull. apo 10 milion kilometra rrugë që kishte bërë. Po, kam bërë një nga numrat për shembull që kemi rënë një herë të gjithë duke qesh tokë, sepse rikoshet është improvizim. Tha, jam në majën e Çikës në Llogara. Po, na e bëjmë zërin aty. Po mos më kapni mua që të funksionojë. Okej. Kamerat mos kapin Florin, ose mua ose Violën. Jam në majën e Çikës. Dhe do hidhe me palosje. Kjo pjesa kemi rënë me lot të qesh gjithë, sepse e rëna ndet ndodhin pas një minutë. Ma jeno një minutë Ishte lartë. Ishte shumë lartë. Edhe kjo është magjia e radios, nëpërmjet efektit. Edhe i pulbar. Edhe njerëzit reagojnë shumë mirë. I pëlqen larmishmëria e personazheve që s'kan lidhje me njëri tjetrin, që nuk bëjnë fare jetën e njëri tjetrit, dhe që ndërveprojnë me njëri tjetrin, përpiqen të flasin të ndërveprojnë me njëri tjetrin. Me shishim tek imitimet, se mos i ngelet qefi, ta bëjmë edhe Ramën. Po, shtingelet qefi aty, ai vetëm qef ka, sidomos tash me mandatën e 4, qefi modh, mishi kokër. Ai ka filluar, ka marrë, domethënë ndryshe nga Edi Rama në fillim, ka marrë
një qëndrim shumë të ngadalt, sepse flet I qet mes atyre që janë të tredhur profesionalisht edhe I shef gjithë, I numëron gjithë kohës dhe është duke parë që ne jemi në erdhësjetët e tjera mandatin e 5 synojmë që në mandatin e 6 të marrim mandatin e 7 mandatin e 7 sigurojmë 8 për të marrë 9 dhe kështu kanë vdek gjithë, janë plak gjithë skelet gjithë Tani, ti e ke menduar ndonjëherë vet ti futesh politikës? Jo, sepse do lidhemi me atë që thash fillim, unë jam I paaft në këtë që po bëj që ti hyj politikës, por angazhimi ne nisëm këtë intervistë duke thënë që ti që fëmijë, një nga tiparet që të ka dalluar është drejtësia. Po dhe thoja që nëpërmjet aftësive që kam, talentit, gjërave që unë bëj, përpiqem ta ngres zërin, pra ta përdor të peshën time specifike për ti thënë njerëzve, ata që na shohin, ata që kanë sy dhe duan të na shohin, ata që kanë veshë duan të na dëgjojnë, dhe ata që kanë zë dhe duan të flasin, se çfarë I bën mirë këtij vendi e çfarë jo. Dhe unë nuk e përdor fuqinë time për të thënë njerëzve çfarë më bën mirë mua, sepse kam njohur shumë njerëz gjatë gjithë këtyre viteve, sidomos me emisionin Piranja, kemi ndihmuar aq shumë njerëz sa kemi kuptuar edhe më në thellësi plagët sociale të këtij vendi. Dhe ajo që shohim është që shumë njerëz e shohin atë dheun nga maja e kokës tyre deri ke këmba e tyre. Për ata atë dheu janë ata. Nuk ka asgjë tjetër më shumë. Ose këtu. Po. Dhe kur ngrëm zërin për një padrejtësi, e ngrëm zërin sepse e mira për të gjithë është e mira për të gjithë. Nuk është mund të jetë e mira për të gjithë, e mirë për një person. Ndërkohë që ajo që shitet është që e mira për një person është e mira për të gjithë. Dhe kjo është ajo që unë mendoj që është arma ime më e fortë. Nëse një ditë kjo armë nuk do ketë fuqinë e nevojshme, pa diskutim që do gjetë një armë tjetër, por besoj prapë brenda artit. E ke menduar ndonjëherë jetën tënde jashtë Shqipërisë? Po patjetër, të gjithë kemi menduar jashtë Shqipërisë, por a e ke në plan ta bësh? Jo, nuk e kam plan ta bëj sepse unë ndihem më mirë që të vazhdoj të bëjmë të njëjtat betejë për ditë me ata njerëz që janë kundra pedal I shoqërisë I zhvillimit, sesa atje ku do jesh I huaj dhe do luftosh do për kauzat e tyre, jo për kauzat e tua. Nga andej larg ti nuk mund të ndihmosh atë dheun tot njësoj si duke ndihmuar nga vendi jot. Dhe aq më tepër duke pasur edhe antar të familjes jashtë shtetit, ti e kupton që në fund të ditës ti do shkosh atje, do kesh ca gjëra që nuk I ke këtu, por nuk do kesh ca gjëra që I ke këtu. Dhe kjo ndodh në çdo vend botës. Megjithatë më lejo të të them Flor që ti e ke marrë mikrofonin për kauza publike mjaft me rëndësi. Çfarë të ndaloj që ta vazhdoje atë aktivizëm dhe nuk po them me një formacion konkret, po them në tërësinë e vet. Mungesa e mbështetjes apo frika? Dhe frika është njerëzore, nuk ka asgjë të keqe. Absolutisht më që është njerëzore, por nuk ka lidhje me frikën dhe nuk ka lidhje as me ndalimin e asaj aktivizimi. Pra në fakti që ne nuk po bëjmë më protesta ose nuk më sheh mua në një protestë. Protesta e fundit ka qenë ajo për heqjen e taksimit të profesioneve të lira. Po, që fal të gjithë atyre që morën guximin dhe erdhën, që folën, që ngritën zërin, u ndërgjegjësua një pjesë e madhe, qoftë edhe sistemi gjyqësor, mendoj unë, që të ndalon që ta ndalon atë marrëzi, sepse ishte një marrëzi. Dhe ajo gjë nxorri në pa fytyrën e vërtet qeverisë dhe nxorri në pa fytyrën e vërtet atyre njerëzve që përpiqen që ata ku të stimulohen, pra ata të vetë punësuarit, shtresa e mesme, duhen stimuluar sepse ata janë ingranazhi më I fuqishëm që lëviz ekonominë edhe vendin. Nuk mund t'i taksosh ata pak artistë të cilë u ke heq dhe muzeun, u ke heq edhe galerinë e arteve, u ke heq dhe teatrin, u ke heq nuk kanë as cirk, dhe pastaj thua dilja vet, si dilja vet. Kur ti më pret të gjithë fushat ku unë mund të garoj, si mund t'ja dal vetëm? Jo vetëm unë, por gjithë kushdo. Të ka shpërblyer financiarisht zgjedhja e këtij profesioni? Zgjedhja të qenurit aktivist apo apo artist? Jo, artist. Po ka shpërblimet e veta, ka problemet e veta, ende ne synojmë të shkojmë në Bashkimin Evropian, edhe këtë trumpetojnë gjithë televizionet, por ama
një nga kushtet për të hyrë në Bashkimin Evropian janë zgjidhja të gjitha çështjeve me drejtat e autorit. Që i përket artistëve. Dhe nëse ka një shkelës të madh në këtë vend janë pikërisht televizionet. Duke filluar edhe nga televizioni ku unë kam qenë pjesë. Jo vetëm mua, por edhe shumë artistëve të tjerë. Dhe lind pyetja, po si do hyjmë neve kur këta televizione shkelin me vetdije këtë ligj në kurrizë të artistëve. Përfitojnë kurrizë të artistëve. Si do ecë përpara? Sepse ndoshta duhet të ketë një sindikat të artistëve. Po edhe po pati sindikat i kujton se funksionon sindikata këtu? Jo sindikat kuptimin formal, një sindikat megjithmend që të funksionojë, të kryejë detyrën dhe funksionin e saj. Si duhet të ketë shumë sindikata të tjera. Problemi këtu është që ndoshta nuk është fare qëllim as i qeverisë, as i mediave që të plotësojnë këto kritere dhe të fusin Shqipërinë në Bashkimin Evropian, sepse përsa kur nuk duan të zgjidhin këto gjëra dhe pas zgjidhur këto gjëra te nuk hym, përgjigjja është e qartë. Tani, do bëjmë disa situata thjeshta Viola? Po, shumë shpejt sepse jemi në limitet e kohës. Tani pse nuk vini dot nga koha ju për shkak? Do dalim, po ja, kemi çunat aty që na përtasin pastaj. Na bëjnë namin ata. Çfarë do të bëje po të ishe një ministër që kapet në skandal, por përpiqet të shpëtojë me batuta humori? Pra t'ja hedh në një situatë që është kapur. Është zona aty. Jam kapur domethënë. Gafil. Jam ministri dhe kam bërë një skandal. Ke bërë një skandal. Çfarë batute do përdor? Ta skandalet janë natyrë huaj për mua, me të drejtën. Po mendoj që duke qenë ai që jam, nëse do kisha bërë gabimin që të bëj një skandal, do i thoja ja ku janë duart, merrni, vërni prangat, më çoni atje. Kjo është batuta ime. Me përgjegjësi, sepse nëse ke bërë atë gjë, e ke bërë me vetdije, nuk e qenë as tap, nuk e qenë as janë justifikime të kotë. Nuk do thojë kanë bërë ca të tjerë këta që kisha unë bashkëpunëtor, po unë s'di gjë, nuk do bëje dot. Thash është një natyrë huaj për mua këtë gjë, po nëse do ndjeja veten fajtor, do thoj po. Okej. Tani ti je baba dhe përpiqesh t'i shpjegosh fëmijës tënd se nuk ekziston babagjyshi, por pa i thyer zemrën, kujdes, se mund i thyet zemra. Jo, unë ja kam thënë që s'ekziston babagjyshi, po pa ja thyer zemrën. Ja, pas ka thyer. Madje vajzës madhe, ajo e theu vet. Sepse i kuptoj gjërat, sado që unë përpiqesha bëj ato këmbët kështu dhe hidhja si akull që gjasme doli nga ashensori, erdhi solli dhuratën dhe hiku, pastaj edhe goca e kuptoi tha të nesërmen pa ato ishte akoma ajo boja e bardhë, tha, ky s'është akull, tha. Se po ti shaku do kishe shkrirë. Pra babagjyshi s'ka. Kush është babagjyshi? Dhe i thash të ke qenë babi. Pse e mendove kaq shumë? Unë përpiqem t'ja u shpjegoj çdo gjë që ekziston në këtë botë dhe atë botën për aq sa njerëzit mendojnë ose fantazojnë ose kanë prova, t'ja u them unë me mënyrën se si unë e kuptoj botën dhe pastaj ata të jenë të lirë të zgjedhin çfarë besojnë më shumë. Pra nuk i induktoj që besosh o këtë. I them, ka këto variante. Ka njerëz që besojnë këtë gjë, ka njerëz që besojnë këtë gjë. Çfarë të mbush mendin më shumë ty, atë beso. Babi beson këtë, se kjo ma ka mbush mendin më shumë. Një aktor që merr një çmim që nuk e meriton dhe duhet ta pranoj pa u kuptuar, pa u vënë re nga pjesa tjetër. Ka plot. Si do reagoje? Ka plot, kam reagu plot, për plot raste, domethënë. Këtu çmimet për artistët janë bërë kështu si merri scenare e burr, nëse na erdhë, domethënë është për dhe fatkeqësisht i jepen çmime atyre që i shërbejnë sistemit, jo atyre që janë vërtet. Ata që janë vërtet artistë ikin në heshtje, zhduken dhe mbasi vdesin, pastaj thonë sa burri i mirë. Japim titullin mbas vdekjes, titullin mjeshtër i madh i cipës zemrës së kombit e tjera me radhë, gjëra që nuk i hyn puna as kujt, sepse ti nëse vlerëson dikë, thuaja sa e gjallë. Nëse do dikë, thuaja sa është gjallë. Nëse do të rish me dikë, rri ndërkohë që është gjallë. Kto gjërat mbrapa nuk i dëgjon më personi që ikën s'dëgjon asgjë. I dëgjojnë ata që janë përreth, të cilën ti po i shfrytëzon për të treguar atyre që sa e kanë pas dashur këtë personin ose sa kanë pas vlerësuar. Dhe këtu ka qenë kohën e Enverit, qenë kohën e diktaturës që jepen çmime për ata që bënin shumë bukur të filme propagandë që parti mjeshtër i madh e këtij më radh. Dhe titulli mjeshtër i madh i është dhënë shumë njerëzve pa u bërë mjeshtër i vogël.
Në fakt i Ndieri dhe i Madhi Koço de Vole ka në fakt edhe një sketch në lidhje me këtë situatë. Të gjithë janë mjeshtra të mëdhenj, kupton? Dhe është për të ardhur keq. Është më tepër që ka dhe raste që tipa që kanë marrë titullin mjeshtër i madh janë kapur duke vjedhur, duke abuzuar dhe vazhdojnë ta kenë ende titullin. Dhe lind pyetja, ky mjeshtër i madh është që vifodhi? Që s'po ja hiqni këtë titullin? Tani e ke vënë re si themi ne, bravo i qoftë. Po, sepse ne hallau. Këtu duhet ndalim pak fare, do më jepni pak kokë. Po patjetër, do ju bien qafë çik këtu. Na bjerë ne si popull fatkeqësisht ne vdesim dhe adhurojmë ata njerëz që bëjnë keq dhe nuk i gjen gjë. I adhurojmë. Shihni pak me diktaturën, e gjeti gjë në verën, e adhurojmë. Te janë ndonjë njerëz që adhurojnë. Të gjithë shtresën e politikanëve mbas 90-s, 91-shit, që kanë bërë çka kanë bërë dhe nuk i ka gjetur asgjë. I adhurojmë. Ata që bien në burg, ata themi, ai maskara, ai kështu. Ata që janë ende në pushtet, ata i adhurojmë, sepse ai bën keq, na bien qaf, por ne e adhurojmë. Sepse është më i fortë se ne. E njëjta gjë edhe po të hym për shembull legjendave me Rozafën, 3 vëllezërit ndërtonin kalan, natën u prishej. Në vend që dilnin natën e të thonin, "Ora kush është ky maskaraj që na prish kalan, ta rrafim, ta bëjmë qofte?" Than, "Hajt ta marrim me të mira. Marrim nusën e vllajit më të vogël dhe t'ia japim atij që na prish kalan, që mos na prishi kalan." Dhe kjo tregon shumë. Kjo tregon shumë. Dhe për sa kohë ne nuk marrim guximin që atij që na bën keq, ti themi vlla ti po më bën keq, o ndalo të bëj keq, ose do të bëj dhe unë këtë keq. Jemi kësaj lepuri, ai miu ke ai rrethi, vrapon ai thot sa larg kam shku, ndërkohë po ke ai rrethi aty. E fundit në këtë çmendurinë e rrjeteve sociale, të TikTokut që është mbyllur, por që njerëzit vazhdojnë të përdorin me VPN. Jo, në zonat që ka fituar PS-ja vazhdon është hap. Një gjysh që ngatron në fakt TikTokun me lajmet, me një emision lajmesh. Ai është mësuar që të shohë lajmet gjithmonë në televizor. Ai është edhe pse këta gjyshërit e sotëm o Florian për tërësi. Këta janë bërë këta gjyshërit e sotëm. Këta janë bërë si Benjamin Button. U duket si u po urinohen, sigur mund të marrin përsipër gjëra. Lindi plak dhe vdiqi vogël. Verën e shkuar një zotëri 80 vjeçar, tani duhet i them zotëri. Ku i thot xhaxhi tim? Jo xhaxh, unë sa i mbusha 80. Sa i mbusha. Dhe ngjaj si 79 e çerek. Çmenduria e rrjeteve sociale është teknologjia, është një armë që saç bën mirë, bën dhe keq. Dhe fatkeqësisht ne po shohim vetëm anën e keqe. Të mendosh që në kohën kur un kam qenë 15 vjeç, në vitet 2000, ti po të kishe një kamerë, një aparat që filmonte, ti mund të bëje mrekullia, mund të bëje videoklip me atë, mund të krijoje kujtime. Dhe nuk e përdorte asnjëri për keq. Sot ti ke celular që mund të filmojë në 4K, në 8K, mund të bësh filma, mund t'i çosh në kinema dhe këta i përdorin për të sharë njëri tjetrin, duke filmuar veten nga halja me atë sfondin këtu, me atë lulen, me ato topat e letrës higjienike që shan tjetrin. Pra, shi për çfarë po e përdorin teknologjinë. Çmenduri. Kjo është për çfarë në fakt, po ne po qeshim se s'kemi ç'bëjmë. Po të qeshim, se bie të çmendemi pas. Por që të mos çmendemi dhe që mos infektohemi nga ato, duhet me i shmang. Dhe një mënyrë më shmang është mos me hy fare as në TikTok, se nëse don një kosh plerash të madh digital keni TikTokun, ças gjen aty. Fix si kryeministri. Fix. Jo, fix si shta kryeministri. Po, dhe pastaj i bëri vet, pastaj se e mori malli për TikTokun. Flor, falenderojmë shumë që ishe pjesë e Kinotekës. Ishte shumë kënaqësi. Tani, në qoftë se do të bësh diçka Flor gjatë fundjavës, nëse s'ke punë, s'ke ndonjë regjistrim te Pirania, ndonjë gjë, ne të sugjerojmë që të shkosh në Cineplex, në rrjetin e kinonave Cineplex, në QTU ose në Teg, sepse nga nesër, nga data 5 qershor, vjen Balerina, një spin-off i shumë pritur i sagës të John Wickut. E keni parë gjithë John Wickun, me një qendër Ana de Armas, një super aktore në rolin e një balerine vdekje prurse që kërkon hakmarrje për familjen e saj të masakruar. Është një film i mbushur me aksion dhe ndryshime dramatike. Filmi sjell rikthimin e disa prej emrave më të njohur të sagës, si Keanu Reeves, Ian McShane dhe Angelica Houston. Balerina premton të jetë një përzierje mahnitse e artit dhe dhunës sigurisht, elegancës dhe egërsisë sigurisht, një event kinematografik që nuk mund ta humbisni kurrësi. Më duket sikur përshkrove atë të Bukovskit, ajo ishte e çmendur. Mirë, kështu kemi arritur në përfundim të Kinotekës edhe në këtë episod. Ne ju përshëndesim, udhëtoni të sigurt, mos harroni ta ndiqni në rrjetet tona sociale. Shihemi të mërkurën e ardhshme, deri atëherë, bëfshi shef dhe mirupafshim. Që them dhe unë faleminderit. Po. Faleminderit Viola, faleminderit. Faleminderit Flori. Faleminderit Flori.